Me 95 vota për, 2 vota kunder dhe as një abstenim, kuvendi i Makedonis ka votuar kjeverin kalimtare të Makedonis, e cila doli pas marveshje së 4 liderve të 4 partive më të mëdha politike në vend. Ministrat e Lidhje Social Demokrate të Macedonis janë po të njëti kje ishin edhe në kjeverinë më hershme. Pra Oliver Spasovski do tjetë ministrë në Ministrinë e Punëve të Brenshme, Frostina Remenski në Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale. Kje të dy kanë dhëmë betimin solemn. Zëvendës i Spasovski do tjetë Oliver Andonov nga OBRM për dhe UKM-ja, kurse i Frostina Remenski do tjetë Dime Spasovi, Ministrë i Dritanishëm i Punës dhe Politikës Sociale vetëm dy deputet votuan kundër ministrave të lidhje social-demokratit a Macedonis, Pasovskit dhe Remenskit. Aleksandar Kicarovski, Kire Naumov dhe Ljupqë Nikolovski vazhdojnë në pozitat e tyre të më parshme, zëvendës ministra për shoqëri informatike, atët e financave dhe të bujtsis, pjultaris dhe ujrave. Si pas këti vendimi, kuvendi do duhet që të shpëndahet më 12 të torë dhe të shpallen zgjedhjet e parakoshme për më 11 të, të këti viti. I ullur më pak se 24 orë në karika në Ministrit të brendshëm Oliver Andonov, kuadër i vëmëro dhe pëmënes, i tha të mirë postit, ende pa ju gozuar karikës zbrik një shkall më poshtë. Emërimi i Andonovit u përkra nga 65 deputet pa pranin e opozitas në salën gjatë votimit. Atmosfera ishte e përzirë me srevoltës dhe taljes sa edhe vetë kreu i parlamentit Veljanovski disa heru detyrua të kërkonte më shumë seriozitetë. Andonov do të hyjë në historinë e Maqedonisë si minister për vetëm disa orë, por pavarësisht kësaj, atij si kujtim do të mbetet fotografia e bërë sot në zyrën e ministrisë, e cila për disa orë figuroi edhe në balinën e faqes së internetit të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Andonov zuri vendin e Mitko Çafkovit pasi ky i fundit dha dorëheqje një ditë para për zgjedhjes së qeverisë për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Në nënkryetarja e lidhe social-demokrate të Maqedonisë, Radmila Sheqerinska, sot por ositi se manëvrimet taktiko-politike që vëmërot dhe pëmëneje e i bëri me ndryshimet në polici, ja një dëshmi e fuqishme se në radhët e tyre sundon një mos besimi të rësishme të ashtuquaj të rritë ushtarë politik. Si pas Sheqerinska zvëmëroja po bëmë për piekjet e fundit për instalimin e strukturave të aferta në pushtet, me qëllim që të shfridzoj policin për keqpordorime dhe manipulime.